Sa shkoi ora? Shkoi fiks ora për të bërë biznes dhe ekzaktësisht në qendër të kompleksit Green Park Residence vinë sot për ju dy mundësi të cilat kanë orën e tyre për të bërë tuajat. Mos se humbisni, të dashur miq, këtë mundësi për të bërë tuajat, këto dy njësi biznesi të cilat së bashku kapin një shtrirje prej më shumë se 120 metra katror. Por të ndara, le t'i shohim ato nga afër. Më ndiqni, ju lutem. Të ndodhur në brendësi të kësaj njësie biznesi, e cila ka një lartësi mbi 4 metra dhe një shtrirje gjerësie prej më shumë se 58 metra katror, duke përfshirë në të gjithashtu dhe pjesën e një korridori të vogël, i cili ju lidh drejt për drejt me tualetin. Por nuk është vetëm shtrirja e saj në gjerësi dhe lartësia e saj. Gjithashtu, kjo njësi është e përbërë dhe nga kjo fasadë xhami, e cila nuk do të lejojë vetëm hyrjen e dritës të diellit, por dhe reklamimin total të çfarëdo lloj malli apo aksesori që ju do të vendosni të shisni në të. Dhe kjo është vetëm njëra mundësi. Le të shohim dhe tjetër. Dhe në brendësi të njësisë tjetër të biznesit, e cila le të themi që është gjitonja e asaj që sapo pamë. Është kjo me një shtrirje prej 60 metra, pak më shumë, pak më pak në të. Dhe kjo me të njëjtat karakteristika, me një korridor i cili të çon drejt tualetit të saj. Aktualisht kanë qenë përdorur si zyra të kompanisë, e cila ka ndërtuar këtë kompleks fantastik. Por gjithashtu dhe kjo ka një fasadë xhami tej, e cila do t'ju ndihmojë në hyrjen e dritës dhe reklamimin e mallit. Mos e humbisni këtë mundësi të shkëlqyer, të dashur miq, për të bërë tuajën njërën nga këto njësi biznesi dhe pse jo të dyja, për të investuar aty ku e ardhmja ju thërret, në qendër të këtij kompleksi, të kompleksit Green Park Residence, ku hyrjet e tij janë të gjitha të banuara. Faktor ky i cili do t'ju japë një mundësi të shkëlqyer në zhvillimin e biznesit tuaj. Çmimi i këtyre njësive do të jetë ai 1230 euro për metër katror, por që sigurisht mund të jetë i negociueshëm pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Për çdo informacion shtesë apo një vizitë në pronë, na telefononi në numrat tanë të telefonit 069 39 88 918 ose në numrin tjetër të telefonit 069 78 96 222. Dhe mos harroni, pronat më të mira i gjeni vetëm tek ne, EK Real Estate, emri që duhet i besoni. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigurt. Ju mirëpresim.